Kjo datë për mu është një datë shumë e rëndësishme e jetës tem, që ka ndodhë këto gjana të rëndësishme në jetë, të thotë. Normal, takimi nuk u konë takimi i parë, për mëna i parë i po, kështu, po jemi njoftë edhe maherët. E randa ka qenë këshike e motrës tem, edhe për mes motrës tani të shku, të u po, kështu, edhe tani kemi njës me folë, njerë si shok, tani kemi pasë takim, e ajo data e rëndësishme e lidhës tonë, kër kemi fillu na, u konë 14 shkukti. Te hapin e ki botë pare në e randa? Po, unë e nashtë. Nashtë? Të dytë bashkë, nuk e di. Tashtë, për nonat, asë një nusë nuk është tamon kështë vëtë, që me thonë, po mami e ka pritë e ranë shumë mirë, edhe ka pëlqyën shumë aspekte, në aspektin familjar, në aspektin moral, edhe të shkollimit, edhe gjitha, njerëzore gjitha. Kështu që pas një kohë, jemi taku, bashkë, një orë shpem do këtë, edhe jemi njëftu me mami. Shumë mirë, bala. Për kontra zione, gjithmonë e kom shty Florionin me hi me një familje ku ja vlen me hi. Kë dëshirën nuk na i ka prish, pak edhe motrat ja ka ndimu. Kështu që e randën, une për ditës të parë mu ka përqy si femën, si nuse, për ditës parë edhe sot dhe tutje, ajo është antare e shpijës tem, si vajza jem. Tash, gjithë konë familje ki të mira, ki të këshia, po. Shka është ma me rëndësi, respektin ma bon, më ka këtëzu me nep, tash për pritje dhe një mes, për mu ma shumë gëzim ma të madhë s'ka. Dhe që shala këta kanë shëndet, edhe vazhdojnë me gjithat mira. Po përkresh për këtë arsye, do më thonë edhe ku marë pianën, e ku mlonë këtu në salon, edhe zakonisht, kur jemi kështu me familje, me mbrame, si do mësë, une u në pianën, këndojmë bashkë edhe bojmë atmosferë kështu në ngroftë, me komplet shpijes. Ishti me kënu edhe këta, jo veqone, i tha majde me më një u bashkë me mu me kënu. Unë në klasën e 5 shkollë fillore, jëmë regjistru në shkollë muzikës, shkaktar i regjistrimi tem ka qenë një këmshi joni, Isaja Kupi, i cili ka qenë drejtar, e përshëndet shumë, tashtë djali i ti është drejtar.